Shtyhet sëri seanca e shqyrtimit të dosjes 184, një prej çështjeve më të nxehta që lidhet me shitblerjen e votave. Shkaku bë kërkesa përfaqësuesit ligjor të Partisë Demokratike për ndryshimin e gjyqtarit të çështjes, Xhevdet Lika, me argumentin se përmes vendimeve të njëanshme po pengon gjykimin. Në mënyrë të pashpjegueshme, gjykata rreth gjyqësor nuk na i vuri në dispozicion. Sot në kërkesë procedurale kërkuam pikërisht këtë fakt, për të na treguar arsyeën pse nuk na i vuri në dispozicion këto materiale. Gjykata pasi konsultua mori dhe mendimin e palëve, prokurori në mënyrë të pashpjegueshme refuzoi në mënyrë kategorike vendin në dispozicion palëve të këtyre materialeve, duke konsideruar si personale që nuk ndodhet në asnjë dispozitë të kodit procedurës penale. Në bankën e të akuzuarve është Robert Aga, ish shef komisariati, Drini Gjeci, ish drejtori arsimit, Nuri Meda, administratori njësisë administrative Tomin dhe Hasan Hoti, administratori njësisë Lur. Ata akuzohen se kanë ndikuar tek votuesit për tjetërsimin e votës në zgjedhjet e pjesëme lokale të vitit 2016, por për avokatin mbrojtës, prokuroria nuk ka asnjë provë ndaj tyre. Por që ne u morëm nga ana procedurale, mendojmë që këto provat paraqiten nga prokuroria, pra nuk ka prova nga ana prokurorisë dhe përgjimet janë të papërdorshme. Këtë vepër penale, sipas prokurorisë, ka kryer dhe kryebashkiaku Dionisi Meraj, si dhe shtetasit Ymer Lala, Arben Keshi, Bekim Krashi dhe Afrim Mikli, por akuza ndaj tyre është pushuar për arsye procedurale. Dosja bujshme 184 trazoi politikën shqiptare pas publikimit të përgjimeve në gazetën gjermane Bild. Ajo u kalua nga Dibra në Tiranë anasjelltas disa herë për t'u vendosur përfundimisht në gjykim në Peshkopi. Seanca e radhës do të jetë më 11 shkurt.